Tani, kur kalon një farë kohe dasma, bëhesh gjithë, bëhen gjithë bashkë, e kupton? Edhe ajo fliste tashi me, ishte gruaja. Po. Kjo tashi fliste me fisin dhe me këto nipat, mbesat. Tani pse them u vishnja? Se tregon historinë ajo më mrapa. Më kishte pa mu që kur kisha hyp shkallët. E ke parasysh kur t'i ngul syt, e kishte thonë që ka kamarieri. Më kishte pak mishët disoj me këto. E kamarier ky dhe po e shof. Momenti që futem mrena, e kupton që s'jam kamarieri. Jam pjesëtar i fisit. Po. Mirë po, gjithë kalamojt e fisit, gjithë Lalimiri, Lalimiri, a që ka i martun. Se pas ka kalamoj. Po. Është momenti që bëhemi gjithë bashkë, ajo pyet, po filoni, është i martun? Jo, më vllai beqar. Pff, aty mu, sa kishte marrë vesh që isha beqar, nuk isha unë asnjë moment, o vlla, nuk lëviz çfarë do të. Kushëri i atij burri që po martote me kushërinën, e? Shoqe. Shoqe, më fal. Shoqe. Shoqe pune. Kam pas shoqe pune, kolege. Po. Shoqe pune, po edhe afër me qytete. Domethënë, ne jemi Braunschweig, ai Königslutter, që është shumë afër. Në rregull, po. Ka rastis në të njëjtën punë, nga je ti, nga u, po unë aty edhe koleg. Hyn mik, me më fol, të këto të fisit, me një nga ato mbesat e fisit aty, se në anglisht o burrë. Edhe na bashko bashkë, ajo të kërcy, unë të kërcy, hop. Si, ne jeni mirë, po. Hello, këtu me atë anglishtën, hajtë ma shu, sa di unë në anglisht. Hello, edhe me shpjegon gjitha këto të parë, sigurisht që kamarieri, këto, më gjithë historinë e Po, kuptoj po, unë. po. Si je, si kalon, si ka qon, mirë, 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 dalim jashtë. Pim një cigare, dalim jashtë. Tu nejt jashtë, del mamaja ime. E thot, e thot, se që ka shumë e mirë kështu. Mami, mu, që ka shumë e mirë, më thonë. Qa thot mami, thot, se shqipa burë. Thash unë që je shumë e mirë, tha. I them, po tha dhe mami jo, tha që ka shumë e bukur, sa kështu më, me, si që kanë këto të hujt me kulture, me kështu. Vetëm tha se, i them, po më thot mami, po se puthe nuk ikën, ja futa kotën, e kupton? Nga këto më variante që bëjmë ne. Po. Pse tha mami jo, tha do që ne të puthemi? Po më i thash unë. Po më tha mua, pap, se e ke parasysh, nuk e kanë si që kemi këtu. No, ne. no, pa kompleks. E pa kompleks, plus se ajo, o vlla, këtu. Ku i ikën ti, o vlla, vetëm syt kështu. No, nuk kanë turp. E mirë. Ne shkoj bukur aty. Situata, mirë, unë gjithë fisit unë pa mu që me këte. Po. Kjo tash i do rritë edhe nesër, dhe pas nesër do ikë në Gjermani. Edhe nesër, të nesërmen, unë e marr kështu gjë që, për dating. Me makinën, unë se e kisha makinën. Po. Me makinën, dalim nga sa ajo rritet e bloku i ambasadave. Po. Të shtëpia e këtij Të rruga ka vajs aty. E, po të shtëpia e këtij të E di, e di. Dhondrit ton tani. Po. Duke u njoft kështu i them unë dëgjoj, them. A di me bë kët? Po më thoshte mu, me gatuar, me këto, ke parasysh? A di me bë kët? Po. A di me bë këtë? Po. Po këtë? Po. Po këtë? Po. Në rregull, tash i fillojmë njihemi. Po si pati këto nuk bëhet, e kupton?